Shkenca e ka ofruar racës njerëzore zbulime nga më të shumtat, si rritjen e jetës mesatare të njerëzit dhe një përditshmëri të rehatshme. Sa kaq, janë të shumta anët negative që ka demonstruar. Të mos harrojmë këtu bombën atomike, një nga armët më vdekjeprurëse në botë, dhe se ky ishte një zbulim i disa shkencëtarëve më të mirë. Siç jeni në dieni, shkenca na ka dhuruar shumë anë të mira të saj, por gjithashtu edhe negative. Sot do të shikojmë 6 raste se si shkenca ka tepruar. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt panjohurës. Ky fakt i vogël interesant shkencor, në realitet nuk është i ri. Në vitin 1963 u zbulua nga studiuesi Jose Delgado se neuronet në tru mund të stimulohen duke përdorur elektricitetin për të kontrolluar lëvizjet e pavullnetshme të gjymtyrëve, për të manipuluar ndjenjat, pra me një fjalë, për të kontrolluar një qenie njerëzore. Jose demonstroi këtë duke qëndruar në një ring i shoqëruar nga një demi tërbuar. Ai e lejoi kafshën që ta sulmonte dhe më pas frenoi agresivitetin e saj vetëm me shtypjen e një butoni. Një pajisje e vendosur në kafkën e kafshës, që ai e quajti stimul receiver, ishte përgjegjëse për këtë fenomen, duke dërguar impulse elektrike për të qetësuar demin nëpërmjet neuroneve të tij të trurit. Sigurisht, ky zhvillim modern i kontrollit të trurit të qenieve njerëzore ka më shumë gjasa të kontrollojë pjesë të trurit që nuk janë funksionale, pasi viktimat kanë pësuar goditje ose dëmtim të trurit. Gjithashtu shërbejnë për të kuruar sëmundje që më parë konsideroheshin të pashërueshme, si për shembull sëmundjen e Parkinsonit. Megjithatë, na bën të rëngjethemi vetëm ideja kur mendojmë për potencialin e një pajisje të tillë të kontrollit të trurit. Është e trishtueshme se antarët e DARPA-s, e një kompanie amerikane që u krijua për të prodhuar armë për ushtrinë, nuk shikojnë filma fantastiko-shkencor. Atëherë, pse duhet të modelonin një makinë luftarake robot të ngjashme me një getopard? Imagjinoni se çfarë duhet të ndodhte nëse ky robot do të dilte jashtë kontrollit. Do të ishte pamundur që dikush të shpëtojë prej tij. Robotët ushtarak janë projektuar për të shfrytëzuar aftësitë natyrore që kafshët kanë zhvilluar përgjatë shekujve të evolucionit të tyre. Roboti i quajtur Cita është një nga modelet më të fundit të DARPA-s të robotëve të luftës. Nuk ngjason edhe ai shumë me këtë kafshë, por ka shpejtësinë dhe shkaftësinë e tij. Madje ky robot është më i shpejt se rekordmeni i garave të varapimit Usain Bolt. Nëse kjo nuk është e mjaftueshme për të shqetësuar, kompania ka krijuar një tjetër robot i quajtur Big Dog, dizajni i cilit fillimisht imitonte një mush që transportonte armë në fushë betaje. Natyrisht, mbajtja e armëve të shkatërrimit në masë nuk kishte një arritje suksesshme për DARPA-n, kështu që ata i shtuan një krah mekanik që i mundësonte atij të mbante pajisjet ushtarake që i nevojiteshin. Big Dog tani kontrollohet me Z, duke i lejuar ushtarët ta përdorin lehtësisht në fushën e betejës. Sigurisht që është akoma erët për të shqetësuar, por sa më shumë evolon teknologjia robotike, është e sigurt që në një moment do arrim të shikojmë gjëra të paimagjinueshme. Shumë shkencëtar besojnë se ne i detyrohemi botës një lloj pendese për zhdukjen e disa specieve të saj dhe se zgjidhja e vetme është rikrijimi i tyre. Me pak fjalë, ky është klonimi i kafshëve të zhdukura nga DNA-ja e nxjerrë nga ekzemplaret e muzeut ose mostrat e indeve të ruajtura. Ndërsa shkencëtarët shpresojnë të rikthejnë një shumë llojshmëri të specieve të humbura, si për shembull mamuthin, ka kundërshtime të dukshme. Disa ekologë argumentojnë se financimi i kërkuar për rikthimin e këtyre kafshëve do të zvoglonte fondet aktuale për ruajtjen e specieve ekzistuese. Edhe pse në fakt kjo ide duket emocionuese, na bën të mendojmë se një procedurë e tillë mund të shndërrohet në diçka të ngjashme me filmin Jurassic Park. Edhe nëse kjo nuk ndodh, ka shumë pasoja të tjera të mundshme për t'u marrë parasysh. Imagjinoni se një specie që u zhduk miliona vjet më parë do të rilindë një botë që ka ndryshuar ndjeshëm nga mjedisi që ishte biologjikisht i përshtatshëm për t'i trajtuar. Gjithashtu, ne nuk jetojmë më në një epokë akullnajash, të paktën për momentin. Në fakt është e kundërta, ne po shkojmë drejt efektit serë. Atëherë, si përfundim, ne nuk mund të rikthejmë për shembull mamuthin. Problemi vetëm do të ishte se çfarë pasojash do të kishte nëse shkenca e realizonte. Një kandil detimi është diçka për të cilën nuk dëgjon çdo ditë, por fal një ekipi shkencëtarës në Universitetin e Harvardit, tani mund të dëshmohet krijimi artificial i kandilit të detit mi. Ndërsa krijesa mund të veprojë si një kandil deti dhe të duket si i tillë, ai është krijuar gjenetikisht nga qelizat e një miu. Dhe kjo nuk është gjëja më e çuditshme. Kandili i ardhshëm i detit do të bëhet nga qelizat e zemrës së njeriu për të testuar reagimin e ilaçeve të zemrës. Ndikimi ynë njerëzor mbi krijimin gjenetik është tronditës. Nëse jemi në gjendje ta krijojmë këtë organizëm tani, çfarë do të krijojmë më tej në të ardhmen?
Ne kemi menduar disa mënyra moderne për të përmirësuar botën, përmes krijimeve tona gjenetike më parë, për mirë ose për keq. Një shembull i këtyre përpjekjeve për të krijuar një specie të re do të ishte kryqëzimi i kafshëve. Në vitin 1956, një përpjekje e vërtet për të rritur një superblet do të rezultonte në krijimin e rrezikshëm të bletës vrasëse. Do të jetë tepër interesante të shohim se çfarë tjetër do të lindë në këtë botë, fuqia jonë mbi gjenetikën gjithnjë e në rritje. Ne jemi gjithnjë duke pritur dhe duke u friksuar evolimit të makinerive që marrin formë njerëzore. Rex është një skelet robotik me vlerë $1 milion. Është një nga zhvillimet më të fundit në krijimin e protezave njerëzore dhe organeve artificiale. Roboti 2 metra gjatë përfshin një shpretkë artificiale, një pankreas, një trake dhe një veshk, si edhe një zemër me bateri, gjak sintetik pa infeksione dhe një fytyrë realiste që ngjan në mënyrë të frikshme njërit prej krijuesve të tij. I modeluar sipas Bertolt Meyer, një psikolog i cili ka vetë një dorë bionike artificiale, Rex është projektuar në një ekspozit në Muzeun e Shkencave të Londrës dhe është i shoqëruar me një dokumentar me titull Si të ndërtosh njeriu bionik. Për publikun e interesuar, Meyer përmendi gjithashtu se nuk ekziston rreziku i shpalosjes të një episodi të ngjashëm me Terminatorin. Ai bëri të ditur: "Unë do të thoja se ka shumë pak gjasa që në jetën tonë ose atë të nipërve tan, të shohim një artikulim të plotë të trupit të njeriu me një inteligjencë artificiale." Nëse një ndryshim i vogël në genet e shimpanzeve do të mundësonte të flisin si njerëzit, çfarë do të thoshte kjo për të ardhmen? Të mos harrojmë se po të flasim gjenetikisht, shimpanzet janë të ngjashëm me njerëzit më shumë se çdo kafshë tjetër në planet. Ne ndajmë 99.5% të ADN-s tonë me shimpanzet. Nëse ende nuk keni dëgjuar për historinë e Washo, do t'ju sugjeronim ta lexonit. Një përshkrim i shkurtër është se një shimpanze në vitet 1960 jo vetëm që mësoi dhe zbatoi përafërsisht 350 fjalë me anë të shenjave, por gjithashtu ja mësoi edhe djalit të saj të birësuar Luis, krejtësisht pa ndërhyrjen e njerëzve. Gjatë 42 viteve të jetës së saj, është thënë se Washo theu barierën midis komunikimit njerëzor dhe të kafshëve. Pavarësisht nga ky zotrim i komunikimit, shimpanzet mbeten fizikisht të paaft për të prodhuar tinguj si ato të folurit njerëzor. Për këtë e ka faj një geni vetëm, i njohur si FOXP2. Shimpanzet kanë një variacion paksa të ndryshëm të këtij geni sesa njerëzit, por megjithatë, ata e zotrojnë. Kjo çon në pyetje nëse ndryshimi i këtij geni mund të rezultojë që shimpanzet të flasin si njerëzit. A është kjo e mundur? Ndoshta po. A është një ide e mirë? Ndoshta jo dhe aq. A nuk duhet të shqetësohemi për atë që mund të thonë shimpanzet nëse do të flisnin? Besojmë se të gjithë e keni parë filmin Planet of the Apes. Përsëri diçka e tillë është e pamundur që të ndodhë në një të ardhme të afërt. Por kur nuk mund të dim se çfarë eksperimentesh të frikshme dhe sekretesh të errta fshihen në laboratorët e shkencëtarëve.